Prej 112 ditësh, Erion Veliaj dhe Mero Baze vijon të mashtrojë opinionin publik me pretendimet dhe akuzat e tyre ndaj prokurorit Ols Dado. Veliaj dhe Mero Baze kanë gënjyer duke thënë se prokurori Ols Dado ka kërkuar një shtesë mbi lejen e ndërtimit dhe kryebashkiaku e ka refuzuar, ndaj dhe ka nisur hetimet ndaj tij për hakmarrje dhe konflikt interesi. Një mashtrim publik ky që vijon prej 112 ditësh. As Erion Veliaj e as Mero Baze nuk e kanë publikuar as dokumentin me firmën e Ols Dados dhe as refuzimin me firmën e kryebashkiakut. Mero Baze dhe Erion Veliaj gënjeshtrat dhe mashtrimin e kryejnë si një sulm ndaj drejtësisë, prokurorëve dhe gjyqtarëve. CNA ka kërkuar për 112 ditë që të publikohet dokumenti me firmën e prokurorit dhe refuzimin me firmën e kryebashkiakut, por kërkesa nuk ekziston, njësoj si inceneratori i Tiranës. Për 112 ditë kemi sjellë pretendimet e pabazuara të Mero Bazes dhe Erion Veliajt ndaj prokurorit Ols Dado. Në pikën 135, Veliaj thotë se prokurori Ols Dado ka marrë një leje ndërtimi në Bashkinë e Tiranës dhe pastaj ka kërkuar një shtesë mbi atë leje dhe kjo i është refuzuar. Ndërsa në pikën 136 të dokumentit pa vulë dhe pa firmë, Erioni e trajton këtë si një çështje hakmarrjeje nga ana e prokurorit Ols Dado, sepse, sipas tij, nuk i është dhënë leja e ndërtimit për shtesën pasi ka bërë një kërkesë. Në 112 ditë, pse nuk e nxjerr Veliaj dokumentin me firmën e Ols Dados dhe refuzimin me firmën e tij? Mero Baze thotë se sipas tij, hetimi ndaj Veliajt është i kërkuar me ngulm nga një prokuror, i cili muaj më parë ka pasur konflikt personal me të, lidhur me kërkesat e tij për një leje ndërtimi jashtë kritereve ligjore që kishte bashkia. Pse nuk e vërteton Mero Baze te tema e Veliajt? Pse nuk e publikon dokumentin me firmën e Ols Dados dhe refuzimin me firmë të Erion Veliajt? Fakti është se kryebashkiaku Erion Veliaj ka 13 akuza për 5 vepra të rënda penale. Veliaj është kapur 9 herë në korrupsion, në shpërdorim detyre, në pastrim të produkteve të veprës penale, të fshehjes së pasurisë, futjen e sendeve të ndaluara në qeli. Sot janë mbushur 112 ditë nga mashtrimet e Veliajt dhe Mero Bazes që janë një sulm që i bëhet drejtësisë. Janë plot 112 ditë, ashtu sikurse numri universal që na kujton emergjencën.